إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمداً عبده ورسوله صلى الله على آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فلندريمت أدريمت حمدي شفت بدن بر الله عز وجل درس صلوات السلامة برزمر تيدر رمشن بطيرستان محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم familjes të ti, shokve të ti dhe të gjitha tyre të cilët e ndjekin rrugën e ti deri në ditën e gjykimit, Allah në vëmë për tyre, amin. Dhe të dashur musliman, tema të cilën dhe përkujtoja fillimisht vetën time, sot po ashtu dhe që përkujtoja edhe juve, ka të bëj me vlerën dhe dobin e leximit të tre sureve në Kur'anin familjar, sure e Tekwir, El Infitar, dhe El Inshikar. Dhe të përdashur. Edhe sot, pra do të vazhdojmë të spjegojmë për vlerat dhe mirësit e veçanta që na jep Allahu Gjellëshanuhu nëse ne i lexojmë disa sure të veçanta. Ndër ato sure të veçanta me të cilat na porosit Allahu Gjellëshanuhu dhe jep disa vlera të veçanta nëse ne bëjmë kujdes dhe lexojmë këto sure të Kur'anit familjar, është edhe surja e Tekwir, që është me numër 81, pra është numri 81 i surës, dhe ka 29 ajete, pra është e shkurt gjithsej një faqe. Surja El Infitar është surja e 82 në Kur'anin familjar, ka 19 ajete dhe ka më pak se një faqe. Dhe sureja El Inshikak është me numër 84 në Kur'anin familjar, ka 25 ajete dhe një faqe. Pra të tre suret, gati se i kanë më pak dhe tëtë se tre faqe. E nëse ne vëzër të dashur, i lexojmë këto sure për çdo ditën apo natën, vlerat do të jenë të shumta nga Allahu Gjellëshanu. Ndër ato vlera, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith neve në thotë kështu: Men sarrahu an yanzura ila yawmil qiyamah ka'annahu rëkjull ajin, kush dëshiron për jush, ju dhësë të dëgjëm vlerën për jush, kush dëshiron për jush, që në ditën e kiametit, në ditën e gjykimit, kur do të mblidhen për njëriu të par Ademit a.s. dhe deri tek njëriu i fundit, dhe do të jemi në mahshër, në vendin ku ne do të presim të gjikohemi për veprat tona të mira, të shpërblehemi dhe për të këqia, të kemi përgjegjësi, aty do të jetë një vend ku gjithë njerëzit do të jenë në një vend. Dhe këtë pritjen e kam përshkruar Muhamedi alayhis salam në shumë hadithe se është pritje shumë e vështirë. Aq e vështirë do të jetë saqë njerëzit do të thuan vetëm le të filloj gjykimi dhe pa marë parasysh se ku të të shkoj unë pas gjykimit. Po si kur ta dim ne se qëfar na pret në përgjithsi, për ne më e dashur do të kishte qenë të qëndrojmë aty, edhe pse qëndrimi aty është në vete një dënim, sa që pejgamberi alayhisalatu wassalam thot, vetëm për ta përshkruar, për ta kuptuar në më afër, për dhe që afrohet gëdirli dy gishta mbi kokë, do të djerësojnë dhe atë dhe të gjë njeri dhe të mbulohet me djerësët e ti
të nxehë ta shkull valë mbarësisht prej mëkateve të tia. Dhe aq keq do të jetë sa që nuk do të dëgjojmë, au kjo është ajet kuranor, nuk do të dëgjojmë njeri tjetëri nga bërtitmat e mëdha të cila do të jenë aty. Dhe çdo njeri intereson të shohë më lartë, të shohë më lartë në fakt, se çfarë ndodh, çfarë u bë, a filloi të thotë gjykimi ose çfarë ndodh. Edhe ajo normal kur ti ke informacion për diçka çfarë ndodh, ajo sikur ti të qetëson. Dhe ajo çka do të na ndihmojë të pejgamberi alayhis salam, kush dëshiron që në këtë ditë të shiqojë sot gjithçka do të bëhet të ndodhën në ditën e pritjes së llogarisë para Allahu xhelleshanu. Dhe ta shetë shqip e ka përforcu Muhammed e sënë, dhe rejel ajin, si kur se shetë në dynja me sirin e ti, ku ishtë dëshiron të ketë këtë qëtësi, kur të të prisim ati, kur të presim për dhe një logarin, thot, felje këra, letë ledzoj, i dhe shëmë su ku uiret, pra surën e të kuir komplet, i dhe sëma unë fetare pra infitalin, dhe surën, i dhe sema unë shëkkat. Të gjitha këto janë më pak se tre faqe. Nëse ne i lexojmë, i kemi këto mirësi të veçanta, po edhe shumë, shumë mirësi të tjera, të cilat neve në mbulon Allahu dhe në dhuron me lezimin e këtyre tre sureve. Lusim Allahu në gjendeshanu, me emrat të të bukur dhe cilësit e tja të larta, të në bëj, neve të në bëj, fëmit tonë dhe të bëjmë barë muslimanët nga ata të cilat nuk ju ik, qoft edhe një dit, pa mos e lezuar, apo pa mos i lezuar këto tre sure. Amin. Edhe një përkujtim të shkurt dhe zërë të dashur, me datën 7.3, pra që është mars, dita e ejnte, dhe dhe e ejntja e ardhshme, është me përëndimin e djelit, është dita e parë, pra nata e parë e hyrjes së tre muajve. Dhe dhe ditën e ejnte, kur të përëndoni djelit, për ati momenti filloj dhe të tre mujt. Pra, e gjumaja e ardhshme, sot një javë është dita e parë e tre muajve për të cilët Allahu Gjellëshanu në porosit e dhe të dy muaj para që ne të shpeshtojmë agjerimet dhe të dy muaj, të lexojmë më tepër Kur'an, të përkujtojmë Allahun, të pregaditemi dhe të jemi edhe më të fortë kur do të vijë Ramazani, dhe atëherë kemi mundësi që të jemi edhe më të fuqishëm dhe të presim muajin e Ramazanit me ibadet dhe nëpërmes atij të arrijmë kënaqësinë e Allahut. Lutim Allahun që dëshironë të arrijmë Ramazanin në mësyrë agjerimit të tij, shëndosh e mirë në Ramazanin. Amin. أقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين من كل ذنب فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو